Ocho me dhe lajmin para prak, në 24 orët e fundit në vendin ton, janë regjistruar 728 të infektuar me koronavirus. A janë shifra shqetësuese këto? Përshëndetje, ashtu sikur se paraqitet për fat e keq, mendoj situata në vendin ton që nga viti i ri e këndej veç ka shënuar një rëndim, një ngarkesë ose një situatë perënduar epidemiologjike me pandeminë COVID-19 dhe nga pa viti ri e këndej, juve po e shepini në vazhdimësi, është duke rrit numri i të smurve me COVID-19 SARS-CoV-2, që mendoj se banda dominante, se forma dominante e COVID-19 është varianti Omicron. Variant kë i cili juve dini është edhe në vendin ton, dhe i cili juve dini që paraqet një rrezik të madh, është të përshqetësuar si për vendin ton, ashtu edhe për nivelin botëror dhe evropian, pasi që ka një kapacitet, ka një fuqi të madhe infektuese ose ngjitse ose përhapse, shumë më tepër e kalon infekciozitetin ose smundshmërin ose ngjitjen të smurve ose hoperapin e smundjes, ma shumë se delta COVID dhe se gjithdo variant tjetër i delitashum i COVID-19. Do anë kjo është një edhe e pritun, pasi që shumë vendin e bot, pra edhe në Evropë, edhe në vendin ton, e kishën të regjistruar këtë formë të keqe shumë infektuese. Dyta, vendin u përfshi ju vedinin në fund të vitit edhe me ardhen e numrit të madh të qytetarëve që punojnë përkohësisht në vendet ku ishte vale 4 ose ta quajmë 5 e COVID-19 variantit Omicron, dhe ata mendoj po ashtu e ngarkuan shumë situatën edhe ashtu të pandemike në vendin tonë, edhe pse me pak raste, dhe e treta, numri i madh i juve dini i festave, fundvitit, viti i ri, festat e tjera, pastaj tubimet të mdhaja të qytetare, qoftë ata nga diaspora, qoftë këta nga vendi ynë, e bënën që mendoj situata me pandemin COVID-19, pra me siguri variante Omicron, ta bëj punën e vetë që ta paraqet një infekciozitet ma të madh, ma të përgjithshëm dhe normalisht që ta ngarkoj situatën edhe ashtu të rënduar që e mendoj në vendin tonë ishte për fat të mirë, jo ashtu shumë e rënd, jo ashtu shumë e infektume, ishte një situata që me qëndruhe. Por, duke u bazu në këta faktor, nga njëra unë, pra, numëri madhe qytetarë që janë, grumbullimi madhe i qytetarëve në për prapo thëmë në tubime, në ahengje, në festimet e viteve të vitit e ri, festave të fundvitit që ishin në ndoj, dhe se dyti mos respektimi për fakt e kesh i masave antipandemike në vendin tonë nga mendoj institucionet e cilat e kanë miratu edhe në ndorë, edhe në vjetë.